Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse vazhdimisht keni dhimbje shpine dhe qafe, ja si t'i drajtoni ato dhe kuroni me këtë recetë të thjeshtë. Qëndrimi mirë shumë i rëndësishëm nga sa mendojnë shumica e njerëzve. Qëndrimi dobë do të thotë që muskuj dhe njëjet nuk funksionojnë si duhet gjatë gjithë kohës. Kështu që ato mund të shkaktojnë probleme shumë serioze, si dhimbje kronike, atrofi muskulare, të gjitha llojet e dëmshme të kyçeve, probleme me tretjen dhe frymëmarrjen tuaj. Përveç kësaj, qëndrimi dobët nuk e bën askënd të duket të rreqës. Në këtë video do ju tregojmë disa këshilla që do ju ndihmojnë të mbani një qëndrim të mirë dhe të jeni të shëndetshëm. Përveç kësaj, janë të dobishme. Ato janë vërtet të lehta për të ndjekur. Një prej këtyre këshillave është ecni zbathur dhe vishni këpucë të rehatshme. Këmbët janë baza e të gjithë trupit, prandaj zhvillimi i dur i muskujve dhe nyjeve në to është çelës i qëndrimit të mirë. Gjë më e mirë natyrshëm që mund të bëni është të ecni zbathur sa më shpesh të mundeni. Kur duhet të vishni këpucë, takat e larta dhe themra të trasha janë gjëja e parë që duhet të shmangni. Gjeni palët të cilat mund t'jenë të përsosura për këmbët dhe të mbështesin ato në mënyrën e duhur që të reduktoni edhe dhimbjet e këmbëve, mbi të gjitha të cilat mund të shkaktojnë dhimbje të forta në shpinë dhe në qafë. Një mënyrë tjetër është të shtoni kalcium në dietën tuaj ushqimore. Kalciumi është në bloqe ndërtuese të kockave dhe se më shumë të plakeni, aq më të brishta bëhen ato. Kesh një skelet të fort ndihmon për të mbajtur një qëndrim të mirë dhe për të shmangur çdo lloj dhimbje që mund të shkaktohen nga një qëndrim i keq. Pra hani më shumë ushqime që janë të pasur me kalcium, si djath, arra, fasule dhe produkte të qumshtit. Gjithashtu duhet të merrni një sasinë e duhur të vitaminës D. Vitamina D ndërkohë nga kockat dhe siguron përthithje më të mirë të kalciumit. Ju mund të merrni vitaminën D nga ushqime dhe rrezet të diellit, por nëse këto dy burime nuk janë të mjaftueshme, mund ta merrni edhe në formën e suplementeve, por gjithmonë me këshillën e ekspertit. Ngrini pesha të përmirësoni funksionin e shpinës. Ju nuk keni nevojë të shkoni në palestër dhe të filloni të ushtroheni. Peshat e vogla me të cilat përballeni në jetë mund të jenë çanta ose dyqani, ose ato të cilat mund të rëndojnë edhe qeset që blini. Thjesht përdorni ato me mençuri dhe mos mbani vazhdimisht një çantë të rënd në njërën shpatull. Ngritja e rregullt e ngarkesave të ndryshme do ju të pengojë të zhvilloni osteoporozë dhe të merrni një frakturë me kalimin e kohës. Ndryshoni mënyrën se si qëndroni. Të qeni në një pozicion për orë të tëra në fund shkakton lodhje muskulare dhe rrjedhimisht. Qëndrimi jo i mirë mund të shkaktojë dhimbje shpine dhe dhimbje të qafës. Është shumë e rëndësishme të ndryshoni qëndrimin tuaj, të ngriheni, të ecni dhe të shtriheni të paktën 2 herë në ditë. Nëse jeni shumë të zënë, duke e kujtuar atë, caktoni një alarm për të zbutur dhimbjet tuaja në çdo 40 minuta. Përmirësoni ekuilibrin tuaj. Ka një shumë llojshmëri të pajisjeve të fitnessit që mund t'i përdorni për shërbime. Ecja në çdo sipërfaqe të qëndrueshme si rrëra është gjithashtu shumë e dobishme. Balancimi lidh trupin, sistemin nervor dhe muskujt për të krijuar një koordinim më të mirë dhe për të përmirësuar qëndrimin tuaj. Gjëja kryesore që duhet të bëni është ushtrimi. Këto janë disa ushtrime që ju ndihmojnë të përmirësoni qëndrimin tuaj dhe të shtoni gjithashtu lehtësimin nga dhimbjet. Një prej tyre është edhe qëndrimi i kobrës. Shtrihuni në bark këmbët më një herë pas jush, krahat përgjatë trupit dhe anën e sipërme të këmbëve në dysheme. Ngrini këmbët dhe ngrini ngadalë kokën dhe gjoksin nga dyshemeja, duke përdorur muskujt e shpinës, por edhe të përdorni duart. Mbani jetë tuaja në dysheme dhe relaksoni qafën. Më pas, ktheuni ngadalë dhe përsëriteni këtë ushtrim të paktën 3 herë. Qëndrimi në karrige. Qëndrimi në këmbë dhe nxirrni frymën ndërsa përkulni gjunjët. Mos i përkulni më shumë se 90 gradë me stilin mbi gishta dhe këmbëve. Merrni 2 herë frymë, pastaj ngrihuni dhe përsëriteni këtë ushtrim 3 herë. Ushtrimi me dërras. Filloni me duart dhe gjunjët në dysheme. Zgjatini të dyja këmbët më një herë pas jush.
Më pas, gishtat e këmbëve në dysheme dhe shpinë dhe këmbët tuaj duke formuar një vije të drejtë. Qëndroni në këtë pozicion për aq kohë sa të mundeni në mënyrë që të lehtësoni këto dhimbje të forta të shpinës suaj, të cilat mund të kthehen në një problem serioz për shëndetin tuaj në të ardhme. Është e rëndësishme të respektoni këto rregulla për rastet doni që të keni një shëndet më të mirë të shpinës dhe mbi të gjitha, të largoni edhe dhimbjet e forta të saj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Nëse kaloni gjithë ditën kërrusur para kompjuterit dhe nuk ju qëndrojnë as shpatulla drejt, ndërsa pohani, me siguri për fat të keq mund të jeni të familiarizuar me dhimbjet e keqia të shpinës. Sipas shoqatës amerikane të ushqimeve, 80% e njerëzve vuajnë nga këto dhimbje në një moment tjetër së tyre. Ndërsa sipas qendrës për kontrollin e sëmundjeve, gratë janë më të rrezikuara se meshkujt që të përjetojnë dhimbje në pjesën e poshtme të shpinës. Ekspertët rekomandojnë njerëzit të vizitojnë tek mjeku nëse përjetojnë dhimbje të shpinës për më shumë se 6 javë. Për më tepër, ja cilat janë shenjat që paralajmërojnë se nuk duhet të ignoroni dhimbjet e shpinës. Dhimbja e shpinës që shoqërohet edhe me dhimbje të këmbëve. Nëse keni dhimbje që fillon nga shpina ose kurrizi, vazhdoni të këmbë dhe përfundoni të gishtat, mund t'i shihet shenja acarimeve të fijeve nervore. Ndodh që gjendet dhe përmirësohet vetvetiu. Megjithatë nuk përjashtohet as rasti ku mund të shkaktojë impirje, dobësi të muskujve dhe dhimbje të vazhdueshme. 90% e njerëzve që shfaqin këto simptoma zakonisht nuk kanë nevojë për ndërhyrje. Megjithatë, ka disa procedura jo invazive si masazhi, fizioterapi, aplikimi nxehtësisë të tjera që mund të lehtësojnë nga këto simptoma. Dhimbjet e shpinës që shoqërohen me çalime. Nëse ndjeni dobësi të muskujve në një rën anë të trupit ose po çaloni, duhet të shkoni menjëherë tek mjeku për të zbuluar shkakun e dëmtimit nervor. Nëse e ignoroni, kjo dobësi e muskujve mund të bëhet e përhershme. Besoj se nuk duhet të përfundoni duke çaluar për shkak të problemeve të shpinës, por menjëherë duhet të bëni vizitat e duhura përkatëse për të trajtuar problemin tuaj. Dhimbja e shpinës që shoqërohet me probleme me ekuilibrin. Ndërkohë që kalojnë vitet, fillojnë të rritet edhe rreziku për pësimin e frakturave të lidhur me osteoporozën. Prandaj, nëse keni dhimbje të forta të shpinës, duhet të tregoheni të kujdesshëm edhe me këtë aspekt. Dhimbjet e shpinës që shoqërohen me probleme të zorrës dhe të fshikzës urinare. Nëse simptomat të tjera që absolutisht nuk duhet t'i ignoroni, janë probleme me zorrët ose fshikzën e urinës dhe mpirjen e ijeve. Këto simptoma mund të paralajmërojnë për simptoma të bishtit të kalit, një gjendje e rrallë që ushtron shumë presion te nervat në fund të shtyllës kurrizore. Ku lidhet me organet e legenit, mund të jetë një sëmundje serioze që kërkon ndërhyrje të menjëhershme kirurgjikale. Dhimbja e shpinës që shoqërohet me reagime totale të trupit. Në disa raste e gjithë trupi fillon të reagojë si pasojë e dhimbjeve të shpinës në formën e rritjes së temperaturës, dridhjeve, djeshtitjeve gjatë natës. Këto janë shenja se si i gjithë trupi po reagon ndaj diçkaje tjetër dhe duhet të kontrollohet menjëherë tek mjeku. Këto simptoma mund të jenë edhe si pasojë e një infeksioni, ashtu si dhe përshpejtohet rasti për rrezik për tumore të ndryshme në organizmin tuaj. Pa marrë parasysh mosrën ose gjinin, se cili prej jush së paku një herë në jetë i ka ndjerë dhimbjet e shpinës. Më së shpeshti në shpinë, në gjunjë ose në nyje, do të keni dhimbje të kockave tuaja. Përveç se me ilaçe, dhimbjet mund të zbuten edhe me zgjidhje më të mira të ushqimeve dhe ushtrimeve të duhura. Një prej tyre është edhe kalciumi. Disa ushqime shpejtojnë largimin e kalciumit nga kockat, ndërsa disa të tjera ndihmojnë në nyje të funksionojnë në mënyrë më të mirë dhe më të shëndetshme. Personat që vuajnë nga reumatizma duhet të shmangin mishin, djathrat dhe yndyrnat dhe prosciuttat. Secila perime, veçanërisht lakra dhe bishtajat, ndihmojnë në funksione më të mira të nyjeve. Lakrat. Shtresa nga lakra jeshile janë efikase kundër dhimbjeve reumatike. Duhet të menjanoni të zgjatjen e tyre, pasi mund të shkaktojnë probleme me tretjen, duke ndikuar kështu edhe në dhimbjet e shpinës. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.